Zotëton Jezukrisht, do të lexojmë nga letra e apostullit Paul drejtuar Filipianëve, kapitulli i parë dhe paragrafi 27. Filipianët, kapitulli i parë, paragrafi 27. Ju veç silluni në mënyrë të denjtë në ungjillin e Krishtit, që kur të vijet ju shoh, ose nga largë, ose kur s'jam aty, të dëgjoj për ju se qëndroni fort në një frym të përbashkët, duke luftuar bashkë me një shpirt për besimin e ungjillit, duke mos ulen të trembeni në asnjë gjë, duke mos ulen të trembeni në asgjë nga kundërshtaret. Kjo është për ta një provë humbjeje, kurse për ju shpëtimi, dhe kjo nga ana e Perëndis. Sepse juve ju është dhënë hiri për hir të Krishtit, jo vetëm që të besoni në të, por edhe të vuani për të. Duke patur të njëjtën betejë që e pat në mua, dhe tani po dëgjoni që është në mua. Por në qoftë se ka ndonjë ngushëllim në Krisht, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë mallëngjim edhe mbushuri, atëherë e bëni të plot gëzimin tim duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtin dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetme. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për mendje madhësi, por me përulësi se cili ta çmoi tjetrin më shumë se vetveten. Mos mendoj se cili për interesin e vet, por edhe atë të të tjerëve. Keni në ju patën djenjë që ishte në Jezu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt përëndije, nuk e qmoj si një gje ku të mbahej fort për të qenë barabar me përëndin, por e zbrazi vetën e ti duke marë trajt shërptori e u bëjnë gjashëm me njerëzit, dhe duke u gjetur nga pamja e jashtme, por si njëri e për ulli vetë vetën duke u beri bindur deri në vdekje të kryqit. Pra ndaj edhe Perëndia e lartësoj madhërisht dhe i dha një emër që është për mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë i krijesave të ose gjerave, qiellore, toksore dhe nëntoksore, dhe çdo gjuhë të rrëfej se Jezu Krishti është Zot për lavdi të Perëndis atë. Prandaj të dashurit e mi, ashtu sikur se keni qenë gjithnjë të bindur jo vetëm kur isha e pranishëm, por edhe më shumë tani që jam larg, punoni për shpëtimin tuaj me frikë e me dridhje, sepse Perëndia është ai që vepron në ju vullnetin dhe veprimtarinë sipas pëlqimit të tij. Amen, fjalës të Zotit. Vazdojmë pra radhën e mësimit. Gjërat frymërore në jetën tonë të krishterë, por edhe në kishën e Krishtit. Derisa pra përshkruam se si është tufa e Perëndis, pastaj pam cila është kisha e Perëndis që është shtylla dhe mbështetësja e të vërtetës, ku nëna e saj është kisha e parë apostolike, ajo që e lindi dhe asaj ku të gjithë ne kemi marrë vendim që ta imitojmë. Ashtu si kurse është themeli i apostujve dhe i profetëve me gur të qoshes Krishtin, ku e ndërton Perëndia pra kishën e tij. Karakteristikat e kishës e para është se ka doktrinën e shëndosht. Një doktrinë dhe të shëndosht. Një besim. Një ungjill. Nuk ka shumë gjera dhe asë shumë shpjegimet të ndryshme. Vangjeli e ungjilli i Jezu Krishtit është e vërteta e plot që shpëton. Sepse nëse qëndrojmë deri në fund në bindje të ungjillit, është e vërteta e plot, nuk ka nevojë për mençuri njerëzore, për forcë njerëzore, për mundësitë njerëzore që të bëhet e kuptueshme kjo e vërtet, sepse sikur se mësues i joni është Krishti, ai hap mendjen ton, na shpjegon shkrimet, dhjatën e vjetër, në mënyrë që të gjithë ne të kemi një mësues, kemi një drejtues, Jezu Krishtin, por edhe një udhëzues që është fryma e shenjtë, sikur se të gjithë ne jemi të mësuar nga fryma e shenjtë. Karakteristika e dytë e kishës
e kishës së përsëris që e shtyllë dhe mbajtës së të vërtetës është edhe tradita e saj, që mban traditën e kishës së parë apostolike. Sjellja jonë dhe është ashtu pra. Dhe apostolli Paul dëshmon duke thënë se sjellja jonë është qiellore. Sjellja jonë është një sjellje qiellore. Dhe në lutjen që bëri Zoti jonë Jezu Krisht thot: "U bë vullneti yt o atë si në qiell ashtu dhe në tokë." Pra, sjellja që është në qiell do të ekzistojë edhe në kishë dhe do të jetë edhe tek gjithë secili nga ne. E njëjta sjellje. Sjellja jonë është si në qiell, nga ku presim shpëtimtarin, Zotin ton Jezu Krisht, i cili do ta shëndërroj këtë trup të përuljes tonën, që të bësh i ngjashëm me trupin e ti hynor. Tani ç'është sjellja, ç'është tradita? E para është si sillemi në kishë. Çfarë veprojmë në kishë? Si sillemi brenda kishës me vëllezërit, me motrat, në praninë e Perëndis, por edhe në praninë e të gjithë të shenjtërve. Dhe gjithashtu sjellja jonë si është edhe në botë, për jashta, sepse nuk ecim sipas sjelljes që sillet kjo botë, ku dikur ecnim ashtu, do më thënë sipas princit të pushtetit të erës, të frymës, ku vepron sot në bitë e mosbindjes. Pra ekziston fryma e princit të kësaj bote, të mbretit dhe të Perëndis të kësaj bote, që është djalli, është vullneti i tij, pra sjellja e tij, por gjithashtu ekziston edhe fryma e Jezu Krishtit, që është e Zoti jon dhe Perëndia jon. Dhe apostulli Paul në letrën drejtuar Romakët thotë se kush nuk ka frymën e Krishtit, nuk është i tij. Por në qoftë se Krishti banon në ne, atëherë trupi jon është i vdekur për mëkatin, kurse fryma e shenjt është i jetë për shfaqësimin ton dhe për drejtësinë ton. Në qoftë se sigurisht banon brenda nesh fryma që ringjalli Jezu Krishtin nga të vdekurit, nga i vdekur. Pra, ekziston sjellja jon, zakoni jon, që është qiellor, është sjellja jon dhe si veprojmë në kish, në mes të vëllezërve dhe motrave, por ekziston edhe sjellja jon jashtë në botë. Si sillemi për jashta? Si sillemi përpara farefisit ton, përpara shokëve dhe miqve ton, përpara bashkëpunëtorëve ton? Dhe nga kjo sillje do të vazhdojmë, sepse është e thjeshtë, sikur se na e zbulon vetë Jezu Krishti duke na thënë se ju jeni kripa e tokës. Në qoftë se kripa prishet, e humbet, e humbasim dëshirën e Perëndis, frymën e shenjtë brenda nesh, nëse kripa pra prishet, me si mund të bëhet e shijshme me? Ajo nuk është më e vlefshme veç se të hidhet jashtë dhe të shkelet për nga njerëzit. Në botë dhe për botën jemi të vdekur. Për mëkatin jemi të vdekur, kurse edhe për ligjin përsëri të vdekur. Ky është vullneti jonë. Dhe jemi kripa e tokës, ku shijon jetën e njerëzve. Dhe më thënë, kur një njeri gjendet në botë për jashta, e kuptojnë të gjithë se është ndryshe dhe kujdesen që të mos sillen sikur se sillen me njëri tjetrin. Këtë e kam kuptuar shumë mirë disa herë, por për herë të parë aty në zyren ku punoja u fut një bashkëpunëtor i imi duke më thënë, do të them një anekdotë, më tha, duke qeshur, pa pritur, me pa serioz mua, dhe tha: "A jo ty, jo ty," dhe u largua. Pra ndryshon sjellja e tyre. Përse? Sepse brenda nesh banon fryma e shenjtë dhe Jezu Krishti dhe Ati Perëndi. Jemi tempull i Perëndis, sepse fryma e shenjtë banon në ne. Dhe kemi pushtet. Dhe pushteti
e jepet, më kujtohet, janë dy gjera që më kanë bërë shumë përshtypje. Më kujtohet një herë isha me makinë dhe kthehesha nga kisha e Athinës, kishte trafik të madh. Ishim në rrugën Vasilis Sofias ku janë lulet atje që shiten, shkoja shumë ngadalë, xhoja tishte dhe kisha drejtoret e hapura dhe dëgjova një zë, diçka bjen erë, diçka vjen një erë nga jashtë. Dëgjoja dhe këmbgulte, përparoja ngadalë dhe arrin përpara, ishim afër trotuarit dhe më afrohet tek unë dhe thot: "Ti bjen erë, ti të vjen era," më tha. Dhe më kujtua se ne jemi era e Krishtit për ato që shpëtohen për të dhënë jetë aty që kanë jetë, kurse erë për vdekje për ata që janë drejt vdekjes. Pra nuk kalojmë pa na kuptuar. Nuk kalojmë pa na kuptuar se princi i kësaj bote që i prek njerëzit na njef. Jemi dritë, jemi kripa e tokës, shijojmë dhe ruajmë. Çfarë do të thotë të ruajmë? Do të thotë se nuk mundet djalli ta shfaqe antikristin dhe të vijë zemrimi i Perëndis tek njerëzit nëse së pari nuk ka rrëmbyer kishën Krishti. Sepse kisha e Perëndis të gjallë, shtëpia e Perëndis është trup i Krishtit ku kokë e saj është Jezu Krishti, të cilit ju dha çdo pushtet, si në qiell, ashtu dhe në tokë, dhe forca e kishës është fryma e shenjtë. Nuk mundet pra djalli ta shfaq antikristin, për këtë arsye mirëmbahet bota, sepse kur të ikë kisha, atëherë do të bëhet një lëmsh mbi faqen e dhëut. Perëndia të na ruaj. Ashtu sikur se do të derdhet zemërimi i Perëndis mbi bitë e humbjes, sepse do të shfaqet në mes të humbërve të antikristit. Të shpëtuarit do të ikin. Dhe Jezu Krishti është ai i vetmi që është Zot i zotërve dhe mbret i mbretërve. Por akoma që të vazhdoj, thot fjala Perëndis, ju jeni edhe drita e botës. Një qytet që është në majtë malit nuk mund të fshihet. Nuk jemi vetëm kripa e tokës që shijon dhe mirëmban njerëzimin, por jemi edhe drita e botës që ndriçon. Ndriçon njerëzit. Ndriçon me dritën e Ungjillit, me dritën e Jezu Krishtit dhe shpjegon se as kërkush kur ta ndezë kandilin nuk e fut poshtë babunës, por e vendos mbi dritëmbajtësën dhe ndriçon në të gjithë shtëpinë. Kështu duhet të ndriçoj drita juaj. Mund të ndriçoj, por mundet edhe të mos ndriçoj. Dhe si e shpjegon këtë fjala Perëndis? Na thot se drita erdhi në botë, njerëzit deshën më tepër errësirën sesa dritën, sepse veprat e tyre ishin të liga. Kur veprat e njerëzve janë të liga, atëherë janë në errësirë. Një pjesë e errësirës ose në mes të errësirës. Qoftë nëse janë edhe të rilindur apo qofshin edhe të pagzuar me frymën e shenjtë, nëse veprat që bën janë të liga. Por nëse veprat e tyre janë të mira, janë të shejta, atëherë janë dritë dhe vazhdon dhe thot Zoti jon Jezu Krisht, dhe do të shohin njerëzit veprat tuaja të mirat, ndriçimin tuaj, dhe do të besojnë tek Ati juaj qiellor. Në botë pra jemi krip dhe krip e botës dhe dritë e kësaj bote. Por në kish, tjetër është sjellja jonë në kish. Është sjellja dhe vullneti i Jezu Krishtit, është fryma e Krishtit, i cili në trajt Perëndie, edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbahej fort për të qenë barabar me Perëndin. Ashtu sikur se thot, kush don të shpëtoj jetën e ti, do të humbas. Kush e humbet jetën e ti për hir të Krishtit, ai do të shpëtohet. Pra, nuk mendoj që të rrëmbehej, që të rrëmbehet të jetë i ngjashëm me një me barabar me Perëndin, por e zbrasi veten e ti nga lavdia e ti hynore, si duke marë trajt shërptori. Këtë du të kemi edhe ne. Trajt shërptorin në kish, sikur se Jezu Krishti, biri Perëndis të gjallë, me pushtetin e plot, Perëndia i vërtet mori trajt shërptori, kështu dhe bijat e Perëndis me pushtetin që
kanë të rilindur, të veshur me Krisht, me anë të pagëzimit në ujë, të mbushur me frymë të shenjtë dhe me forcë, që të kenë frymën e Krishtit, duhet të marrin frymën e Krishtit, frymën e shërbesës, të shërbejnë. Kush donë të më ndjek, duhet që ai vetë ta mohoj vetën e ti, të marrë kryqin e ti dhe atëherë mund të më ndjek. Kështu pra dhe Jezu Krishti duke marrë trajt shërbëtori, u bëjnë gjashëm me njerëzit, nuk ishte diçka më tepër, as pak mundesisht nuk ishte më i madh se të tjerët, por plotësisht barabar me njerëzit, dhe kur u bë i ngjashëm me njerëzit, atëherë nuk u lartësua, por çfarë bëri? E përuli akoma më tepër veten e tij, sepse ky ishte vullneti i atit të tij, duke ju bindur deri në vdekje. E përuli vetveten, nuk u bë mësues, leqesht, por shërbëtor u bë. Shërbej, mori përparsën dhe vuri dhe lau këmbët e nxënësve në fund, këmbët e dishepujve, duke u përulur, e përuli vetveten, duke u bërë i bindur deri në vdekje të kryqit. Dhe pastaj ati Perëndi i dha ati emër mbi çdo emër, e lartësoj dhe përpara ati përfundimisht do të përkulet çdo gjuhë i krijesave, qillore, toksore dhe nëntoksore, dhe çdo gjuhë do të rrëfej se ai është Zot, Jezu Krishti. Dhe kisha e Krishtit, bitë dhe bijat e Perëndis, të shpëtuarit, përfundimisht pas gjyqit përfundimtar, do të mbretërojnë në të gjithë qenjen frumërore, në të gjithë krijesën që ka bërë Perëndia. Në 1000 vjeçarin do të jenë priftër dhe mbretër të shumë të lartit Perëndi, të dukshëm, kurse tani jemi priftër dhe mbretër të shumë të lartit në përmjet besimit. Dhe më thënë, çfarë do të thotë mbretër? Do të thotë se kemi pushtet. Mund të themi në emër të Krishtit, djallit ik dhe të largohet. Kemi pushtet në mes të njerëzve. Çfarë do që të duash, Perëndia ka për ta bërë, sepse thotë kërkoni dhe do të jepes. Çfarë do që të kërkosh, do të gjesh. Dhe Krishti thotë kërkoni dhe do të gjeni. Dhe çfarë do portë që të trokasësh, nëse sigurisht të gjitha këto janë për të mirën tënde, Zoti ka për ta hapur, sepse thotë trokitni dhe do të qelet. Por që të jesh shërbëtor nuk është edhe gjenë kollajt. Nuk është që ta thuash jam shërbëtor ose jam shërbëtore, sepse nuk është i sprovuar ai që e prezanton vetën e tij, i sprovuar është ai të cilin e prezanton Perëndia. Dhe cili është shërbëtori që e prezanton Perëndia? Është ai që i ngjan shërbëtorit ku Perëndia prezanton. Ja shërbëtori im. Dhe si e prezanton? Të cilin e përkraha dhe flet për Jezu Krishtin, ku në përmjet të cilit do të jemi imitues, sikur se thot apostulli Paul, bëhen imitusit e mi, sikur se unë të Krishtit. Çfarë do thot imituas? Do të thot të imitoj kishën e par apostolike, dhe jo vetën Paulin, por edhe Pietrin, edhe Jakobin, edhe Lukën, edhe Timoteun, të cilët imitonin Jezu Krishtin. Ai është shërbëtorim, tek të cilit duam të ngjajmë, të cilin unë e mbështes, e din çfarë do të thotë të të ruaj dhe të të mbroj, të të mbështes Jezu Krishti, i zgjedhur im, të cilin unë e zgjodha. Nuk më zgjodhët ju mua, unë ju kam zgjedhur juvet, dhe ju kam urdhëruar se jeni shërbëtorët e mi, shërbëtor besnik dhe të mirë, të shkoni të sillni shumë fryt, fryt të mirë, fryt i juaj të qëndroj për lavdinë e Perëndis atë në përmjet Jezu Krishtit, në të cilin shpirti im u kënaq, tek shërbëtori u kënaq Perëndia, për cilin shërbëtor do të shohim, tek shërbëtori që vendosa frymën time të shenjtë për të deklaruar drejtsinë time tek ato që nuk e njohin, tek kombet pra, dhe karakteristikat e shërbëtorit që krijojnë një traditë të pëlqyeshme dhe të bekuar të shërbëtorit përpara Perëndis dhe përpara sigurisht Jezu Krishtit. E para, nuk do të bërtas, nuk do të egërsohet, nuk do të mërzitet.
Kjo është tradita e shërptorit, do më thënë është i butë. Si kërse thot Krishti, mësoni nga unë se jam i butë dhe i përullur në zemër. Kur njeriu e garsohet, zihet me të tjeret, atëherë shërptor nuk është. Mund të mendoj se shërptor, por jo, nuk është. Ka ren nga lartësia e shërptorit, ose më sakt, ka ren nga përullja e një shërptorit. E dyta, nuk bërtet, nuk ankohet, çfarë është? Është i qetë, ka frymë të përullur dhe frymë të qetë, ku është shumë e vlefshme përpara Perëndis. I qetë, nuk mërzitet, nuk ankohet, nuk zihet me të tjerët, nuk gjykon të tjerët, nuk akuzon kënd, por lutet dhe shërben të tjerët, nëse don të ketë traditën e shërptorit që don Perëndia. Dhe të jeti pëlqyeshëm për para Zotit. E treta, nuk do të bëj që zëri ti të dëgjohet në përsheshe, në për rrug, nuk do të lartësoj vetën e ti, nuk do të shfajsoj vetën e ti, do më thënë është i përullur. Tre karakteristika bazë, i butë, i qetë dhe i përullur. Dhe këto karakteristika zbulohen së pari në familjen e ti. Burri për gruan, si dhe gruaja ndaj burrit. Çifti, pra burri dhe gruaja për para fëmijëve. Sepse të gjithë në një familje jemi shërptor. Shërptori i shtëpisë është burri. Shërptore e shtëpisë është gruaja. Shërptor i shtëpisë është çdo fëmijë, gjithë secili. Sepse duhet të kemi frymën e shërbesës. Në mënyrë që të jemi të pëlqyeshëm përpara Perëndis. Shërptori nuk komandon, sikur se tham, është i përullur, i qetë dhe i butë. Dhe ka edhe karakteristika mënyrës së sjelljes së tij. Kalamin e coptuar nuk e shqelmon, nuk merret me të fortët që të dalë fitimtar vet, por interesohet dhe merret me të vegjlit dhe të dobdit që tu shërbej. Ta them dhe një herë tjetër, nuk kërkon një shoqëri të fort për të dukur se me karri, për të dukur për para njerëzve, për kërkon të gjej një shoqëri të dobët dhe të vegjel që të duket tek ati ti qjellor. Gjithashtu, kandilin që ty mos nuk do ta shuaj, pra kur është një i plagosur, kalami i thyer ku mund të ketë një plagë të vogël, shkon dhe e shëron plagën e tij, dhe të mos harrojmë që thot apostulli Paul, në këtë jemi të përcaktuar, të përcaktuar që të ngushëllojmë, të përforcojmë dhe të ndihmojmë atë që thot këtu fjala e Perëndis. Kalam të coptuar nuk do ta thyë, nuk do ta shqelmojmë. Tymin që kandilin që tymos nuk do ta shuajmë dhe përfundimisht të ngushëllojmë, jo të zotërojmë mbi të tjerët. Dhe atëherë shërbëtori do të jetë i përshtatshëm sepse do ta vajos Perëndia me frymën e shenjtë dhe me forcë në mënyrë që të sjellë drejtsinë e Perëndisë në të vërtetën e Ungjillit. Së pari dhe së dyti, nuk do të përtoj, nuk do të mpaket, nuk do të dobësohet, sepse ka mision. Ka mision që të detyroj, me anë të dashurisë të ti, me anë të vërtetës të ti, të detyroj drejtësinë në tokë, në mënyrë që të gjithë të kërkojnë atë, sepse kudo që të shkel gjurma e këmbës të ti, Perëndia do të bëjë bekim. Është shumë serioze, vëllezër dhe motra të dashur, nëse mungon burrit, ose gruaja jote, ose fëmijët e tu të kënaqen me ty, fëmijët e tu të bekohen, të bëjnë shërptor dhe shërptore të Perëndis, në kish të gëzohesh, të gëzosh respekt dhe nder, ku nuk kërkohet, por fitohet, dhe këtë vetën Perëndia e ben, dhe te kush e ben,
e bën këtë tek ato që i prezenton Perëndia, tek shërbëtorët dhe shërbëtoret. Këto pra janë karakteristikat bazë të shërbëtorit që kënaqet Perëndia me te, dhe të shërbëtorit që pëlqehet Perëndia dhe lavdërohet Perëndia me anë të tij. Por këtu vazhdon me hollësi fjala Perëndisë për shkrimin e traditës dhe të sjelljes dhe përsëri nëpërmjet apostullit Paul duke thënë: "Vetëm silluni të denjtë për Ungjillin." Do të thënë, nuk silleni për veten tuaj, as vetëm për familjen tuaj dhe as vetëm për shkollën dhe për përparimin tënd, dhe as për shërbesën tënde vetën, por silluni në mënyrë të denjtë në Ungjillin e Krishtit. Çfarë do të thotë i denjtë për Ungjillin? Do të thotë që jeta jote të jetë e bashkangjitur plotësisht, do të thoja 100% në logjikën e Ungjillit. Silluni pra sipas Ungjillit të Jezu Krishtit. Të denjtë në Ungjillin e Krishtit, dhe si që kur të qëndrosh me vëllezërit e tu të jeni në një frym, në frymën e shenjt, me gruan tënde, me një frym, me familjen tënde, me një frym, kur të jeni një frym me ata të, me të cilët bashk luftoni, bashk udhtoni, bashk luteni dhe çdo gjë tjetër që mund bëni, në bashkësi me njëri tjetrin, në marrën e trupin dhe gjakut të Krishtit, në mësimin e apostujve, në lutje, një frym nuk ndryshon fryma, nuk ke dallim ndaj të tjerëve për frymën që ke ose për logjikën që ke. E përsëris dhe një herë tjetër, nuk prezanton veten tënde, nuk lartëson veten tënde. Por kush është fryma e Krishtit që qëndrojmë përpara Krishtit? Është fryma e përuljes, e ofertës dhe e shërbesës, dhe përfundimisht edhe e flijimit, ku është shumë e rëndësishme. Në një frymë e dyta, në një shpirt që ka dëshirë, nuk është se vetëm do të bësh ato bashkë me të tjerët të njëta gjera që donë Krishti që të bësh, por duhet edhe që të duash. Nuk do të duash çfarë të doj zemra jote, por do të duash atë që donë Krishti, sikur se zbulohet nga Ungjilli. E kuptoni pra, vëllezër dhe motra, çfarë do të thotë jetë frymërore? Ja mendoni një familje të tillë, një kishë të tillë, në gjithë përgjithsinë e saj, me fëmijët, me vëllezërit të tillë që kanë një shpirt që dëshirojnë që të zgjerohet mbretëria e Perëndisë, që dëshirojnë vetëm lavdin e Ungjillit, e shumimin e besimtarëve. Por më e rëndësishmja mbase për ta është të mos kesh frikë. Frika është ferrë. Frika nuk është nga Perëndia. Dashuria e përkryer që është Perëndia e ndjek përjashta frikën. Nëse ke frikë të rrefesh, nëse ke frikë të dukesh, nëse ke frikë të tregosh personalitetin tënd që ke në Krishtin Jezus, atëherë atë nuk është Zoti me ty. Nuk do të kesh forcë, do të fshehesh. I Krishteri nuk fshehet. I Krishteri është dritë, thamë, është krip e tokës. Ofron flijime të pëlqyeshme, sikur se dëshmon Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Të gjithë e din e pashaportën e ti. Kush do më thënë? Së pari ati Perëndisë, pse ka shkruajtur emrin e ti në librin e jetës, është i shkruajtur në librat e qiellit. Engjëjt e njohin, demonet gjithashtu e njohen, djalli e nje dhe dridhet mundësisht, por duhet të njohin edhe njerëzit. Sepse kush më rrëfen për para njerëzve, edhe unë atë, thot Krishti, e marë përsi për detyrimin që ta rrëfej për para atit tim dhe të engjëjve të ti të shenjt. Mos ki frikë ndaj atyre që janë kundër tejet, dhe mundësisht ato që të kundërshtojnë ti lutesh dhe ti duash, sepse ty, për ty janë vërtetim
shpëtimi, kurse për ta vërtetim humbje jetë. Kundrështaret nuk i urrejmë, sepse lufta jonë nuk është kundër mishit dhe gjakut, por kundër princit të rësires, kundër frymrave të liga. Kjo është lufta jonë, kjo është lufta jonë. Por në emër të Jezu Krishtit kemi pushtet të plot dhe forcë të plot. Për këtë arsye, mos ki frikë. Mjafton që të jetosh dhe të shijosh dashurinë e Perëndis At, si duke u derdhur dashuria Perëndis At në zemrën tënde nëpërmjet frymës të shenjtë, i mbushur duke u mbushur me frymën e shenjtë. Njeriu që mbushet me frymën e shenjtë, atëherë i afrohet Perëndis dhe thot fjala Perëndis: afrohuni tek Perëndia dhe Perëndia do të afrohet tek ju. Si ti afrohen Perëndis? Duke vrapuar, duke vajtur në monastire, në vendet të shenjta? Jo, jo. Por në dhomzën ton të lutjes, duke u përmbushur me frymën e shenjtë, kështu i afrohemi Perëndis. Dhe atëherë Perëndia na afrohet dhe na mbulon me dashurinë e ti. Dhe duhet gjithashtu të dim se dhunti e Perëndis është jo vetëm të besojmë në Krishtin, por edhe të vuajmë për Krishtin. Një dhunti e madhe është kjo, sepse na drejton që të jetë shpresa jonë e sigurt, e plot dhe e përkryer, sikurse thot fjala e Perëndis: bekuar qoftë njeriu që shpreson në Zotin. Dhe si arrim të shpresojmë në Zotin? Është pikëllimi, na është dhënë që të vuajmë. Pikëllimi vepron durim në ne dhe kemi nevojë për durim që të bëjmë vullnetin e Perëndis dhe të shijojmë premtimet e Perëndis. Pikëllimi vepron për durimin, durimi vepron për provën. Mundohuni që të paraqitni veten tuaj të sprovuar përpara Perëndis dhe atëherë do të jeni puntor të palodhur duke mbajtur fjalën e vërtetë. Puntor të palodhur me hirin e Krishtit dhe me forcën e frymës të shenjtë, dhe do të njohim të vërtetën, do të predikojmë të vërtetën, do të mbajmë fjalën e së vërtetës nëpërmjet zbulesës së Perëndis. Dhe përfundimisht do të kemi të njëjtën betejë që kishte edhe Pali, i cili thotë se luftën e mirë e luftova. Pastaj, duke luftuar në betejën e mirë, rrugën e mbarova. Dhe duke mbaruar rrugën e mirë, atëherë besimin e mirë mbajta. Dhe fundi, kurora e drejtësisë. Kjo pra është stadi i parë, shumë serioz, i traditës që donë Perëndia të kemi në kishën e ti, brenda kishës të ti, në mes të vëllezërve dhe të motrave, të njëjtën betejë, të njëjtin besim, të njëjtin shpirt dhe të njëjtin frymë. Por tani futet në hollësi akoma më të mëdhaja. Nëse ka ndonjë ngushëllim në Krishtin, në këtë jemi të dhënë, që të ngushëllojmë, që të përforcojmë dhe të ndihmojmë. Ngushëllim vetëm me anë të Jezu Krishtit mund të ofrosh. Ndryshe nuk mundesh të ngushëllosh. Bilem ndryshe mundon tjetrin. Mundohesh të ngushëllosh, por e shkatëron. Të them një ngushëllim që është jashtë Krishtit, atëherë Krishti, njeri u vdes dhe ti thua, mos ki frikë se do të shëndoshesh. Por kjo është një ngushëllim që e drejton njeriun në humbje. Ngushëllimi jon do të jetë në Krishtin Jezus, në praninë e Krishtit, në fjalët e Krishtit dhe në lavdërimin që lavdërojmë atë. Nëse duam me të vërtet të ngushëllojmë, përse? Sepse Perëndia është Ati i dhëmshurisë dhe çdo ngushëllimit, dhe qoftë ngushëllojmë, u ngushëllojmë me anë të asaj që na ndihmon Krishti të ngushëllojnë të tjerët. Dhe nëse pikëllohemi, pikëllohemi me anë të ngushëllimit dhe pro është shumë serioze, na zbulon Perëndia që çfarëdo që të vuajmë është një dhuratë që na jepet, që të mundemi në çdo pikëllim të ngushëllosh të tjerët.
Në çdo ngushëllim tendin, Perëndia të ngushëllon ty pastaj. E të mërshme është të jesh jo një ngushëllues i kotë, por të jesh një ngushëllues me rezultat. Me rezultat të veprës të Perëndis. Nuk mund të ngushëllosh me fjalë. Ngushëlloj në emër të Jezu Krishtit, Krishti ndërhyn, vepron dhe kështu tjetër ngushëllohet. Kjo është ngushëllimi në Krishtin. E dyta, këshillat që japim nuk janë një dituri, një mençuri e ligë e njeriut, por këshillat me anë të dashurisë, nga që e don e këshillon, me cilin dashuri e don, me dashurin e Perëndis. Nëse nuk ke dashuri për te, nuk e këshillon dot. Ngushëllimi yt mund të jetë edhe kontroll ndaj tjetrit, mund të jetë edhe i egër. Kështu si kur shkon, nuk do të shkosh në qiell. Këshilla është kjo, duhet të pendohesh që të shkosh në qiell, një këshill dashurie, sepse don të shkoj në qiell, don që të bekohet tjetri. Nuk këshillon me fjalë që thjesht e ngacmojnë pak dëgjimin dhe dëgjohet me ato që gëzohet me ato që dëgjon, por nuk ngushëllohet kurr, nuk drejtohet kurr dhe kur nuk shpëtohet dhe përfundimisht nuk bekohet kur. Për këtë arsye, këshilla jonë do të jetë me anë të dashurisë. Bashkësia jonë do të jetë bashkësia frymërore, me anë të frymës të shenjtë. Nuk do të shkojmë tek tjetër të flasim për politikat, as për sportes, as për muzikët, për këngëtarët. Jo, nuk flasim për gjërat e tilla. Këto i flet bota. Ne flasim për dashurinë e Perëndisë, atë për hirin e Jezu Krishtit dhe veçanarisht për bashkësinë e frymës të shenjtë që është në ne. Në qoftë se pra ka dhëmbëshuri, atëherë këto është. I krishteri do të jetë i mbushur me mallëngjim dhe me dhëmbëshuri. Sikur se thot fjala Perëndisë, imitues të mi të bëhuni dhe ecni në dashuri, të keni mallëngjim dhe dhëmbëshuri. Ati i dhëmbëshurisë dhe Perëndia i çdo ngushëllimi. Dhëmbëshuri dhe mallëngjim. Atëherë mundesh që të bësh të plot gëzimin e Perëndisë. Nëse nuk ke mallëngjim dhe dhëmbëshuri, nuk e gëzon dot Perëndin. Për çfarë do të bësh? Do të mërzitesh frymën e shenjtë. Nuk është e mirë të mërzitesh frymën e shenjtë me të cilën u volose ditën e çlirimit tënd. Por që të gëzohet Perëndia në jetën tënde, duhet të kesh mallëngjim dhe dhëmbëshuri. Atëherë gëzimin e Perëndisë e bën të plot, në qoftë se e keni të njëjtin mendim. Të njëjtin mendim, mendimin e shërbesës për të ndihmuar tjetrin, mendimin që të japësh trupin tënd flim të gjallë, të shenjtë dhe të pëlqyeshëm tek Perëndia, që ky është adhurimi yt logjik. Ky është mendimi i Krishtit. Për ulje, dashuri dhe shërbesë dhe përfundimisht flijim. Për këtë arsye, jepni trupat tuaj flijim të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm tek Perëndia. Këto që lexojmë dhe dëgjojmë tani janë misteret e bekimit të plot. Nëse i krishteri nuk ecën kështu, atëherë të mos pres bekim në jetën e tij. Na duron Perëndia, pret Perëndia, dhe ne duhet, sikur se thot, të shohim tjetrin më të mëdhenj se veten tonë. Të durojmë të tjerët. Të durojmë njëri tjetrin me dashuri dhe ta shohim tjetrin si më të madh nga ne. Dhe përfundimisht të mos shohim vetëm për fitimet tona, të mos kërkojmë pra vetëm për veten tonë, ku të tonat të familjes tonë, të tonat për fëmijët tonë, të tonat për në kishën tonë, në marrëdhëniet tona, të tonat vetëm, të tonat. Jo, i krishteri nuk kërkon të tijat, por gjithë se cili ta çmoj tjetrin më shumë se vetë vetën, të shohë të ndihmosh pra edhe tjetrin. Tjetri do më thënë nuk është një i huaj, ti dhe fund, gjithë bota ime jam unë, ba? Për këtë arsye unë ju gjikoj, ju akuzoj, ju dënoj, ju zihem me ju, sepse unë, jo unë,
jo ti, jo unë, thot Jozefi, por Zoti. Nëse nuk kemi një frymë të tillë, të asaj që thuhet jo unë, atëherë lëmsh do t'i bëjmë. Të gjitha, nuk do të bekohemi, as si persona, as si familje, do të mendojmë se po bekohemi, por do të shembemi në fund. Do të vazhdojmë me shpresë, me gëzim që të dalim me rezultat, por do të dështojmë. Do të duash dhe nuk do të mundesh. Do të vazhdosh diçka dhe s'do ta mbarosh kurr. Por Perëndia nuk don diçka të tillë. Perëndia don të duash dhe të bësh. Të vazhdosh dhe të mbarosh. Çfarëdo që të kesh filluar. Për këtë arsye, jo për veten tënde. Nuk je ti Zoti nuk je ti dega kryesore e bekimit. Nuk je ti i rëndësishmi që i njeh të gjitha, i mençuri, i dituri, por jo, të vegjël jemi, të pa forcë jemi, të pa rëndësishëm. Vetëm hiri i Krishtit është ai që mund të përparoj në jetën tonë dhe të gjem hir nga Perëndia, dhe hir edhe nga njerëzit, edhe mëshirë nga Perëndia, edhe mëshirë nga njerëzit. Ndryshe, me të gjithë do të ziheshim, me të gjithë do të gërsoheshim, me të gjithë do t'i përçmonim, dhe përfundimisht të gjithë do t'na përçmojnë edhe ne, thënë alera te, nuk ja vlen, nuk shtrohet, bera këtë për te, nuk ushtrua, bera tjetën nuk ushtrua. Çfarë të bëjnë, që ta përkushtoj të Zoti mbas edhe shtrohet, sepse e dua. Kështu pra, vëllezër dhe motrë të dashur, urdhëri përfundimtar i Zotit është, nga që Perëndia është ai që vepron në ne, edhe që të duam, edhe që të veprojmë si pas mirësis dhe dëshires të ti, edhe urdhëri Perëndis, për këtë arsye është që të përpunojmë për shpëtimin ton, të punojmë për shërbimin ton, për shpëtimin ton. Kjo këtu është e përpunuar një pjatë, ndryshe nuk do të ishte kështu, por ka një qëllim përse ekziston, ka një mision, mbulon gotën, ose është bazament poshtë gotës. Është e përpunuar nga tekniti që e ka bërë. Për këtë arsye, edhe ne, besimi jonë, besimin tonë, duhet ta përpunojmë me frikë dhe me drithma për shpëtimin tonë. Shpëtimin tonë ta përpunojmë mirë me frikë dhe me drithma. Jo vetëm me frikë, por me frikë dhe me drithma. Çfarë do të thotë me frikë dhe me drithma? Të kemi frikën e Perëndis dhe duke u dridhur përpara fjalës të Perëndis. Nëse nuk dridhesh përpara fjalës të Perëndis, atëherë nuk mund të vijë bekimi i plot. Për këtë arsye ta kërkosh. Të kërkosh të kesh frymë të përulur të njerëzit, frymë të butë, sikur se lexuam, zemër të butë, dhe duke u dridhur në fjalën e Perëndis. Të përpunojmë shpëtimin ton me frikë të Perëndis dhe duke u dridhur përpara fjalës të Perëndis. Atëherë shpëtimi jon do të jetë i përpunuar, atëherë shpëtimi jon do të jetë me rezultat dhe atëherë mnaja që na ka besuar Perëndia për shpëtimin ton do të sjellë 10 mina të tjera. Do t'i sjellë, do të kesh frytëdhënje shpëtimit, nëse është i përpunuar, nëse ka mision, nëse është, sikur se shumë bukur e thot apostulli Paul tek vëllai jon Timoteo, nëse pra dikush e pastron veten e tij nga këto, atëherë do të jetë një vegël për nderim, e përpunuar pra ajo vegël, i shëtëruar dhe më thënë, i vequar, i përdorshëm, i vlefshëm, dhe i përgaditur nga Zoti jonë për gjdo ve për të mirë. Dhe atëherë, me të vërtet atëherë, kur me frikë të Perëndis, dhe duke u dridhur për para fjales të Perëndis, kini kujdes sepse shoh vëlezër që nuk kërkojnë frymë të përulur, zemër të butë dhe që të dridhen përpara fjalës të Perëndis. Dhe kështu nuk e përpunojnë dot shpëtimin e tyre me frikë dhe me drithma.
nuk mund të jesh që të thuash të kem frikë për para fjales të Perëndis nëse nuk ja kërkon Perëndis. Nuk mund të jetë e but zemra jote nëse nuk ja kërkon Krishtin. Pa Krishtin nuk mund të bëjmë asgjë, pa mua s'bëjmë dot asgjë, thot Zoti. Dhe te kush shikon Perëndia me dashuri dhe me mirësi, tek ato që kanë zemër të butë, që dridhen përpara fjalës të Perëndis dhe që janë të përulur. Atëherë me frikë dhe me drithma përpara fjalës të Perëndis, shëndarrojmë shpëtimin ton në përpunim me mision, me vepër dhe me frytëdhënie. Një mina dhe thot të shëmbëltyra Zoti, ja thot shërptori, ja mina që më ke dhenë, me soli 10 të tjera. Pra, soli 10 të tjerë të shpëtuar. Është mrekulli që të kemi traditën e kishës të parë apostolike. Është mrekulli dhe rezultatet janë të veçanta. Por duhet që të kemi edhe karakteristikën e tretë që është praktika e kishës së parë apostolike. Dhe besoj me hir të Perëndis, ta lexojmë dhe ta studiojmë mësimin e ardhshëm me hir të Krishtit. Amen.